Presidenti Trump dërgoj këtë javë shefin e ti të diplomacis Mike Pompeo për takime në Turqi dhe Arabin Saudite për të ndryquar në gjarjet lidhur me Kashogin. Dërka i këtë martën në presidenti Mike Pence bëri thirrje për zbardhje në rrethanave të zhdukjes e gazetarit, duke shtuar se bota duhet ta di nëse Kashogi është vrarë dhe kush dha urdhër për vrasjen e ti. Any loss of life is grievous. Any act of violence that claims a life is çdo humbje jete është e dhimbshme, çdo akt dhune dhe marrje jete duhet dënuar, por ky është sulm edhe mbi shtyvin e lirë dhe të pavarur. Kërkojmë përgjigje. Kashogi u fut në konsulatën saudite në Stamboll më 2 tetor dhe nuk doli më prej saj. Zhdukja e pashpjeguar e tij dhe zërat se ai është vrarë ndërsa trupi i tij është coptuar brenda konsulatës kanë revoltuar ligjvënësit amerikan. Nëse Arabia Saudite ka marrë një person që ka statusin e banuesit përhershëm në Shtetet Bashkuara, e ka ftuar në konsulat dhe e ka vrarë, Shtetet e Bashkuara duhet të rishikojnë marrëdhëniet ushtarake, politike dhe ekonomike me Arabinë Saudite. Në një letër në adresë të shtëpisë së bardhë, një grup prej 22 senatorësh nga të dyja partitë kërkon hetime bazuar në ligjin Magnitsky për llogaridhënie globale mbi të drejtat e njeriut. Ligji mban emrin e Sergej Magnitskit, jurist dhe auditor rus që vdiq në një burg të Moskës, pasi ekspozoi evazione fiskale të bëra nga zyrtar rus. Bill Browder, i cili e përfshiu Magnitskin në hetimet për korrupsion, bëri fushat aktive për miratimin e ligjit në 2012-ën. Ai thot për zërin e Amerikës se ligji Magnitsky kishte si synim të zbulonte drejtësinë për akte të tilla të tmerrshme. The basic rules of the Magnitsky Act is Rregulla bazë e ligjit Magnitsky është të ndëshkojë personat e përfshirë në tortura, në vrasje pa gjyq dhe shkelje të tjera të drejtave të njerëzit. Sidomos kur vihen në shenjestër njerëz që kritikojnë qeverinë apo gazetarët, pikërisht me këtë skenar përballemi tani. Aktivisti përshëndet qëndrimin e vendosur të ligjvënësve dhe shpreson se edhe administrata Trump do tregohet po aq e prerë. Thirrje për ndriçimin e zhdukjes së gazetarit kanë bërë edhe organizata të tjera. Rob Bershinski i shoqatës Human Rights First thotë se qeveria saudite nën princin Mohammed bin Salman ka ndërmarrë një numër masash të jashtëzakonshme dhe shqetësuese gjatë muajve të fundit. Një numër aktesh si ndalimi i kryeministrit të Libanit apo burgosja e aktivisteve për të drejtat e gruas, si dhe burgosja e një numër pjesëtarësh të familjes mbretërore. Bershinski thot për zërin e Amerikës se udhëheqës të vendeve të tjera presin të ndjekin shembullin amerikan në këtë çështje, edhe për faktin se Kashogi jetonte në Shtetet e Bashkuara.